Si keca i ka therë. Sa shkoi ora 12, filloi i griu, t'i bim shkurt muhabetit, në krye 3 ditëve merr gratë, larg qoftë si ju e gratë reja, 27 vjeç ishe nëna ime shketa. I mlodhim në një shtëpi dy kaqe, filloi të marrë vathët, unazët, varse, si gratë tona në atë kohë, mo e mbani mend ju si kanë qenë. I bën lakuri. Nëna ime kishte një vajzë 6 muajshe në djepe, se kështu i mbashin përpara gratë kalamajt në për djepe. Edhe ngret, shkon atje afër ke quri, me në rrugë vajzën, robat e vajzës. Në krye 5 minutave del nëna ime edhe dhëmët ishin djegur. Të djegur dhëmët. Aty unë fillova qava i vogël për nënën i shkreti. Më shty një ushtar grek nga kati dytë, kati tretë dhe një bi poshtë, ja këtu janë vrajnë qik, më plasi gjaku mua. E marrim nënën time, e çojmë ke shtëpi tona. Shkojmë ke shtëpi tona, ke shtëpia ime, ke shtëpi tona mo. Vetëm një postigje kishin lënë ke shtëpia. Se postigje dini ju atyre të deshve të këto. E kishin bo shtëpinë troks, gjeja si gjej, lam nënën time më shtetëm aty. Për ditë shkojo me gjyshen time, unë e takoja nënën, thoshte nana, erdhi djali filanit, thoshte, që i kishin mbajtur me bukë neve, se neve shyqyr Zotit kemi qenë njerëz punëtor gjithë jetën, sidomos shtëpia jonë me blektori, me bujqësi ka kaluar, njerëz të mirë, jo të klubeve këtë andej, po njerëz tamam punëtor. Nese, e, mërë fati. Ron, e marrim nënën e çojmë ke shtëpia jonë, i thoshte nana ime i thoshte gjyshes, vjerës vetë, o qira, se qira i thoshim greqishte neve, zonjë qira, zonjës, erdhi djali filanit, më zbuloi, i thash, tha, që më shef, unë jam e përvluar, tha, 27 vjeç ishe nëna ime shketa, jam e përvluar, i thoshte, kjo ja kallzon dhe gjyshes. Nëse e lam nënën 5-6 ditë, vetëm natën edhe ditën, vetëm rrinë ke shtëpia jonë, nëna jonë ka dytë, se ishte e përvluar. E marrim e çojmë ke shtëpitë e tak më e Tahir Muedini, sa aty ishim mbledhur çamët, ata që kishin ngel, ato gratë që kishin ngel. Aty e futëm me një vend, aty me një vend ashtu e shtruan, se kapte njeri me rojti 5-6 ditë nana, vdiq nana ime shketa. Një të vdekur bë nana, e futëm ke një istikam që bëshin ushtarët, kështu që punoshin e hodhëm atje. Në darkë e hodhëm, në mëngjes e kishin nxjerrë qenë nënën time. I shifshe këmbët e nënës, po qa ti bësh se unë atë dhanë ishim vegjël. Edhe maj mend nënën time që rotja pesë, vdiq, iku nëna. Iku ngelëm nena mbajte zonja. Qira, zonja, se ju jo, zonja i thonë. Na mbajti ca kohë, netëm ca kohë atje dhe jep urdhër ai Greqis, ju tash do ikni, tha në Shqipëri, po ku do që të shkoni, tha, ne që kemi prap do bini në dorën tonë, tha, këtë e mbaj mend. Si. Nese me pak natë e nisemi nga Paramthia, flejmë 2 netë rrugës edhe vim në Konispol. Vim në Konispol, më të hyme të Konispol ishte një rap i madh ati që edhe netëm atje më atë shtëpi. Të gjithë çamët që ishin afër, aty më vdiq gjyshe mu. Se i thot një çam tjetër, një Rexhep Kapoli, rahmet pas edhe ai i thot, a i ke pa çunat e mi, i thot gjyshe ime. I thot gjyshe, një u ka plagos, Tahiri u ka plagos, Ramiu për babën time ka vraj, thot. Lujti mend gjyshe shkret. Alla si një vit para ja vran dy çuna. Grekut prapë ja vrau dy çuna. Alla, dy mi vran atje dhe dy mi vran këtu. Lujti mend gjyshja. Lujti të gjithë çam tjerë i kishin marrë kalamajt e tyre, se ishin afër. Më kapte gjysha mu me nderë ju shumë më shtërngoni këtu ke këmët. Pse më shtërngoni, thotë, se kishte frikë, mos më merrshin. Veç për këte edhe vishin ca ata shtëpiakt e lidhshin natën gjyshen time. Nëse rojtëm ca ditë, vdiq edhe gjyshja. Vdiq gjysha, a dite jam ngop vllai juj, jam ngop me fasule, se e morën ca ushtarë, e morën, edhe varosën, se ishe 45-ën, se 44 në këto në fund të vitit ka qenë. E varosëm atje me një kotër, a gjysha u varos mirë. Atë ditë jam ngop vlla juaj me fasule, kam ngrënë gjysmë gavete fasule, m'i dhanë ushtarët. Shkoj prapa tek e vendi ime, motra ime, rrim atje me, me gjithë këtë vllanë, Dilja ditën sa ishte gjyshe, na binte bukë. Lypte, kërkonte gjyshe. Edhe na mbante ne me, me bukë. Një ditë nga ditën, dola kërkoja, shkoj ke një nuse re këtu në Konispol, del një nuse re, thot. Nuk e kam nxjerrë bukën akoma, thot. Na thuri, thot. Hajde më vonë, thot. Sa më dhatë ju, më dhatë, në atë kohë se sot më keni dhënë gjithë dynjanë, Po në atë kohë hiç. Ngelëm ca ngelëm atë vllan, binte shi, dilja lart ke djeglat unë, vija gojën kështu pija pikët. Ai vlla ishte më i vogël, ai nuk luante i shkreti. Nejtëm ca nejtëm aty, me nder jush, u mbushëm me morra. Na hyri mori në kurriz, nuk dilte mo, jo një morë, dy e tre, po kjo palca këtu kur m'i ka nxjerrë baba, m'i ka nxjerrë me briskëra me pas. Prit se po vjen njeri me na marrë, zumë dysheke të dy, po ai që shumë gjatë, do, do rrojë sa ta ketë ymri, sa të ketë bojë i madhi atje. Edhe ndejtëm or vlla i dashun, edhe në fund fare mas shumë ditësh, vjen baba im, që marrë një kalë me qirak te në Saranda, në Delvina të një, një kalë me qirak, Thot baba se për gruan e vet e kishte marrë vesh baba që, që e dogjën në Çamëri, po për nonën e vet kujtoi se e kishte gjallë. Ko qiraja më tha mua. Qiraja thash unë erdhi Rexhep Kapoli thash, edhe i tha që çunat tu janë prapa edhe ka vdek. S'ka, qau baba i shkretë. Rabe pas. Edhe që i ti, Thot baba në ato, ore mos keni, se baba ishte i pastër i shkreti, mos keni morra, tha, për zotin, jo thash unë ku kemi morra neve thash unë. Ai u mbush me morra atë i shkreti, mezi bukë baba i kërkova, më dha një kokërr fik, fiku, që marrë ca fike, i kishte ble i shkreti, e më ngeli fiku mu këtu mu po mbytesha dha Allah, tha, mezi i gjeta, tha, i mbyta sot me dorën time, tha. Thoshte baba, pasha zotin nuk i rri asnjë fjalë Fadili juj. U gdhim atë natë aty, në mëngjes baba na vë ke trastë e kalit, se kishte marrë kalë me qira, në një trastë mua, një trastë baba, po ishte dimër, ishte vjeshtë, në këtë kohë u prishëm ne, si sot. Rrugës baba i shkretë, ndalonte, ndizte zjarr, na thehte ne i që ke zjarri, se ishim të maru, kockat kishim. Na thehte baba, Erdhëm në Delvinë, aty done ca gra me, me anije, me vamfor, thoshin, i qiti greku ande. Një nuse re si punë e kësaj mu të ujë, mu. Baba me brisk nxirrte morrat nga kurrizi se ishte mbush trupi. Të dy vëllezër, t'i bim shkurt, u shtrim fleta, merr një doktor baba më atë, na pa doktori, nuk kanë derman, tha, nuk kanë shpirt, vetëm kockat kishim ne. Nuk ka derman. Ndejtëm ca kohë atje erdhëm në Berat, Beratit njerëz të mirë. Edhe baba im ishte punëtor me pas, ka qenë edhe tashi të gjithë i lavdërojnë baballarët, po ishte burrë i mirë. Ngeli me ne, kaluan ca kohë ne në Berat, vim në Tiranë. Në Tiranë, shkoj ke një gjysh i këtit, rrinte në Lakras. Baba im i kishte qejf delet, baktit e gjalla. Shkojmë ke shpi e këtij, ky s'pat lind, arrim ja 15 vjet atje dhe u lidhëm një familje me këtë Çimi. Çimi tashti, unë jam i vogël, po flas shumë me Çimin e ta, ku o Çimi, ku jam unë. Edhe Çimi i dëron fjalët e mia sa i të vogël. Kemi ne ja, ja, 15 vjet, kemi nejtur atje, kena flejt me një vend, kena ngrënë, kena pi, Edhe e kena mbajt miqësinë, Allah bindre erë. Dej zoti tashti erdhëm në Tiranë. Tiranë kishin ca njerëzit tanë këtej andej. Baba i shkretë, shkonte, bleu një kalë e shkonte në Vërtop të Beratit, merrte gërqele. Ka qenë një tas Vërtopin, i thoshin Berat, dhe shiste merrte 100 lekë. Shkonte mëngjes me kalë me gërqele. Neve prapa rrinte në një shpi të një mamut që le premtes, nga vishë le premtes, rrishim vetëm atë vlla, po prapë mirë, para 5 vjetë. Veç zoti erdhëm në Tiranë, t'i bim shkurt muhabetit, në Tiranë, gjeni një njeri të mirë baba, një grua. Na vendi jonë, si qeshte rufjani atë. A, se më kënaq më kur qeshti. Gjeni njeri të mirë, na vendi edhe burrin asaj e kishin vra, e kishin vra grekët, gru e mirë edhe ajo. Dhe zoti, atë njofën nëne, ka qenë gru që nuk e kishte kush. Edhe mu desh zoti, gruja më ra e mirë, e kam 83 vjeç, e kam 65, 66 vjeç që e kam marrë vlla, alla bin bereqavet. Ta zini dhe ju mirë. Bravo. Ja. Erdhi koha tregtinë e kam njoftë, edhe përpara në regjimin e Enver Hoxhës. Nuk.